Në kuadër të një studimi të gjerë që do të publikohet më vonë, drejtova një anketim rigoroz nga Vermoshi në Konispol, të kryer në terren nga anketues profesionist. Ndër 120 pyetjet e pyetësorit, ishin edhe 6 pyetje specifike për SPAK-un. Përgjigjet për to shënojnë kuota rekord të SPAK-ut në opinionin publik, dhe shumë më të larta se të çdo institucioni tjetër shtetëror. Këto tabela flasin vetë. Për të lehtësuar leximin e tyre, ngjyrën e gjelbërt në to e kam përdorur si simbol të shpresës, ndërsa ngjyrën gri si simbol të pesimizmit. Në pyetjen a mendoni se vendimarrja e SPAK-ut ndikohet nga politika, shumica e përgjigjeve anojnë nga jo. A mendoni se krimi i organizuar ndikon në vendimarrjen e SPAK-ut? Përsëri shumica anojnë nga jo. A keni besim që nëse denonconi një vepër penale të lidhur me krimin e organizuar do të ndiqet siç duhet nga ana e SPAK-ut? Edhe këtu përgjigjja në mazhorancë shqiptarëve anon nga po. A mendoni se SPAK-u është serioz në luftën ndaj krimit të organizuar? Edhe në këtë pyetje shumica e shqiptarëve thon po. Si e vlerësoni kontributin e SPAK-ut në luftën kundër krimit të organizuar? Shumica dërmuese mbi 50% e cilësojnë si shumë të rëndësishëm.